Në vend se mashkulli para se të martohet, ta di gjendjen e vet, ta di halin e vet. Ne kemi potencuar shumë herë. Do të vazhdojmë potencojmë sa herë që është e nevojshme. Dhe jemi të vetëdijshëm se gjërat nuk ndryshojnë brenda 24 orëve, brenda ditës dhe natës. As në të keq, as në të mirë, e në të mirë madje shkojnë gjërat edhe më ngadalë. Por do të ishte dëshirë flaktë imja që të mos dëgjoj një djalë i cili bën fjalë të martesës e i cili nuk ka siguruar që më parë kushtet e një jetë të pavarur martesore. Jetë të pavarur nuk kam për qëllim që të prishet me babë dhe me nënë e me vllazën, por që të ketë mundësinë në mënyrë vetanake ose me punën e tij ta mbaj familjen e vet. E nëse jeton në bashkësi, sidomos me prindrit, gjithçka në rregull. Por jo të jetoj në bashkësi prej zorit, të jetoj në bashkësi prej varfërisë, të jetoj në bashkësi prej pamundësisë për jetu i vetëm. Sepse kësisoj, vim në situata kur ky mashkull që është burr i një gruaje, mund të jetë bab i disa fëmijëve, nuk është në gjendje që të largohet prej diktaturës që mund të zhvillohet ndaj tij si rezultat i pamundësisë financiare për të kryer detyrat ndaj familjes. Pra duron edhe nën shpimin para gruas, duron edhe punën haram, duron edhe këtë që ndodh pra nga vëllai i tij, që jam shumë i sigurt se ky është i papajtum me gjendjen e vllajt ti. Nuk mund të solidarizohet askush me një hajn të shtëpis në disfavor të gruas ti, sa do të jetë i pashpirt ndaj gruas, sigur dhe kjo rast tjetër. Por me gjithë atë, nuk është në gjendje që gjërat ti vendos në kanalin e duhur. E kam fjallën, nuk është në gjendje që kjo të tregon guximin që çështja e vllajt ta qes në familje dhe të gjykohet dhe të marr po qoftë një mas dënimi ai vllah, qoftë të largohet ky prej asaj shtëpie. Se po të ishte një hajn i huaj, kishte hyrë dikush në shtëpi, do të kishte plaçkitur pasurinë, sidomos për shembull arin dhe pasurit e tjera të shtajta, sigurisht do t'i kishin ftuar organet të rendit, policin, hetuesin, për t'pa eventualisht në bazë të shenja dhe për t'hetuar rasin e për të identifikuar vjedhësin eventualisht. Por qëfar kur kë është vëllaj? Qëfar kur kë është antari i familjes? Dhe ne shpesher habitemi kur ndodhin rastet të vjedhjes, vërtet policët ndërpytjet e para kërkojnë të dinë se cilët janë antarët e familjes. Sidomos kur dikush thotë se në kohë jo shumë të vonshme, kur edhe dikush ka qenë në shtëpi ka ndodhur vjedhja, kjo shumë i pëngjon që mund të ketë ndonjë hajnë brenda shtëpisë. Ndonjë nga antarët nuk është rojtar i pasurisë, por përkundrazin shkatrusi më kryesor i asaj pasurie. Është shfrytëzuesi i rastit kur të tjerët janë jashtë shtëpisë dhe ky pa thy derë, pa thy dritare, hy në dhonë të vllajt dhe manevron qysh dëshiron duke marrë atë që i nevojitet për momentin, shet ose vepran qysh vepran. Dhe gjitha këto, kjo kunat, po i them pra, kjo grua e vllajt ja ka falë dhe thot e kam tajtuar si kur vllajt tim. Ndonë se as pak fetarisht obligim dhe ti, as për shërbimin ma të vogël, nuk ka obligim. Obligim po flasë. E tjetër është, dhe ne të themi pirolla të qoftë, mirë ke vepruar që e ke shërbyer në ashtu në respekt të burit të. Por për shiku si tjetë mos habitimi, se kjo tha jam një motër muslimane, fillimisht. Pra, ka një motiv
që e shtyn, që pas hidhrimit që një grua mund të ketë për humbjen e pasurisë saj, sidomos gjërave të çmueshme që mezi i bëjnë, mezi i arrin ato, ti humb dhe madje jo ti humb e t'je për ndërtim të një xhamie, një sadaka, ose për shërim të një sëmuari, ose për një të vardhë, por për pije të alkoolike të një dehuri i cili vjen dhe shkakton rëmuja në familje, madje tash, kur ai nuk është dënuar, kur ai nuk ka marrë as shenjën më të vogël të hidhrimit nga kunata dhe tjerë, në vend se të përmirësohet dhe të ndihet me keqardje, kok ullur, për kundrazi shton krenari. Wa idha qila lahu taqillaha akhadathu al-izzatu bil-ithm. Madje një kategori njerëzish janë as të poshtë sa kur ju thuhet ki frik Allahun, merr krenari dhe më tepër në mëkat. Fillon që të krenohet për gjunahin që e bën. Allahu thot fa hasbuhu jahannam wa bi'sa al-mihad. Thot të tillëve do t'ju mjafton sigurisht xhehenemi, do të ngopen me xhehenem, me këtë sjellje dhe sa strehim i keq për ta do të ishte. Sa vend pushim, më rëndë, thonjza, për ta i keq do të ishte xhehenemi. Njerëzit të tillë meritojnë dënim jo vetëm të ahiretit dhe të pritet të kalohet jeta, e ai të bëj zullum e të bëj zullum sepse nuk i qëndrohet atij zullum. Nuk shkohet në pafund në durim dhe të, në tej kalim të këtyre situatave. Por ky bashkëshort duhet të reagoj. Dhe për të reaguar unë e kuptoj se duhet ndoshta ti paramendoj situata që mund të rrjedhë. Pra mund të detyrohet që të dalë nga shtëpia. Ti ke ndikuar motër që ai të mos luaj bastore ose të mos përfitoj prej bastoreve dhe tha vet se qëllimin e ki që burri ju ti ushej fëmijët e tu me halal. Të quaj burnesh dhe Allahu të forcoft dhe shtoft prej shembujve tuaj edhe më shumë e më shumë në shoqëri. Ke vend që të gjelozohesh për këtë që përshkruan, sepse jo rastisht të quajta burneshë në këtë mënyrë. Ke arritë që një burë të bastoreve, jo me ndikimin tënd në kuptim të urdhërdhënjes, por të orientimit, dhe orientimin e duhur mund të bëjë dhe fëmija. Mund të jetë në base një akademik, duke u thuar për shkollë për ta pa një shok të ti në një fshat të caktuar, dhe nuk di hymjen në rrugë, në lagje. Çfar do të vepronaj? A do të kërkon që të kaloj aty diku një akademik dhe vetëm aty ta pyes se ku është shtëpia filanit, apo do të mjaftohet edhe me pyetjen e një fëmije? Sigurisht se ai nuk do të shikon në këtë rast. Kur ai ndihet i nevojshëm për orientim se a është fëmijë, a është me shkollë apo pa shkollë, bujk apo intelektual. Dhe në këtë rast, ta di burrit, ta din kunet e tu, ta din të gjithë njerëzit, jo vetëm në familjen tuaj, po kudo që këto ndodhin. Kjo grua që synon ta fusë të mirën në familje, nuk është qëllimi që kjo dëshiron të merë pushtet, por dëshiron që të jetë në platformë të islamit me jetën e saj. Ndonë se kjo nuk përgjigjet për mënyrën e riskut të fëmijëve, gjithsa nuk është detyrë e saj, por është e burrit.